Çfarë mendimi Nuk ke? do ta harrojmë Po. vendlindjen atje kurrë për jetë. Po të lumë, bravo, Unë- shumë mirë. E, Edhe nuk që s'jam e, votues i LDK-s, e kam mendimin personal. Po të lutem. Mendimi jam personal është për kryetar Lidhjes Demokratike Hikmete Bajrami. Kjo zonjë është sikurse Angela Merkel. Po. Nëse vendos LDK-ja, në ta vendos Hikmete Bajrami, zoja është shumë e aftë, shumë e për gjitha aspektet. Mhm. Ky mendimi jam është. Po. A mendon që ishin pajtu anëtar tjerë që Hikmete Bajrami të jetë kryetar O, kësaj partie? Nuk, nuk e di unë atë brenda që bëhen, unë thash nuk jam votues i LDK-s, mirë, po po të ishte Po nuk je, po duke i pa pak a shumë zhvillimet, unë kjo është një njëre shumë e kulturune. Hikmete Bajrami. e vlerëson shumë po, po pra. Zotri, faleminderit. S'ka për se miru Shëndet. pashim, përshëndetje kanalin dhe që jeni të mrekullueshëm. Shumë faleminderit, përshëndesim edhe ne ty shumë. Hajde sa më mirë të takohemi këtu në televizion. Faleminderit shumë. Shkoj pamjet në kufiri.